Kafshët e ralla në malet shqiptare. Malet shqiptare janë një nga pasuritë më të mëdha natyrore të Ballkanit dhe Evropës juglindore, të shtrirë nga Alpët shqiptare në veri deri në vargmalet e Pindit në jug. Këto male nuk janë vetëm shkëmbim, pyje dhe borë, por janë shtëpia e një bote të egër të rrallë dhe shpesh të padukshme për syrin e njeriut. Në heshtjen e tyre jetojnë kafshë që i kanë mbijetuar shekujve, luftrave, ndryshimeve klimatike dhe ndërhyrjes njerëzore. Ky dokumentar na çon thellë në zemrën e maleve shqiptare për të njohur disa nga kafshët më të rralla dhe më të rrezikuara të cilat përfaqësojnë trashëgiminë biologjike të kombit. Ariu i murm, mbreti i maleve. Ariu i murm, Ursus arctus, është një nga kafshët më madhështore që jeton në malet shqiptare. I fuqishëm, i qetë dhe i zgjuar, ai konsiderohet simbol i egërsisë dhe balancës natyrore. Ariu jeton kryesisht në zonat malore të thella si Valbona, Thethi, Korabi, Pashtriku dhe Sharri. Ky gjigant i butë ushqehet kryesisht me bim, fruta, pylli, rrënjë, mjalt dhe her pas here me mish. Ariu është kafshë e vetmuar dhe shmang kontaktin me njerëzit. Megjithatë, shkatrimi i pyjeve dhe zvoglimi i territorit po e detyrojnë të afrohet gjithnjë më shumë pranë zonave të banuara. Sot ariu i murm është i mbrojtur me leq, por mbetet një specie e rrezikuar që ka nevojë për mbrojtje të vazhdueshme. Rrçepulli ballkanik. Fantazma e pyjeve. Një nga kafshët më të rralla jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë Evropën është rrçepulli ballkanik, Lynx balkanicus. Ai quhet shpesh fantazma e pyjeve, sepse është jashtëzakonisht i rrallë dhe shumë i vështirë për të parë. Rrçepulli jeton në pyje të dendura malore larg zhurmës njerëzore, me veshët e tij karakteristike dhe shikimin e mprehtë. Ai është një gjuetar i përkryer, ushqehet me kaproll, lepuj dhe kafshë të vogla. Numri i rrçepullit ballkanik llogaritet në më pak se 50 individ, çka e bën atë një nga grabiqarët më të rrezikuar në botë. Çdo humbje e tij është një humbje për gjithë natyrën shqiptare. Ujku hijet e natës. Ujku canis lupus është një nga kafshët më të keq kuptuara në folklorin popullor. Shpesh i përshkruar si i rrezikshëm, në realitet ujku është një organizator i ekosistemit që mban në balancë numrin e kafshëve të tjera. Në malet shqiptare ujku jeton në tufa dhe është shumë inteligjent. Ai gjuan kryesisht natën dhe shmang njerëzit. Prania e tij tregon se natyra është ende e shëndetshme. Megjithse nuk është shumë i rrallë, ujku përballet me rrezik dhe për shkak gjuetisë së paligjshme dhe mungesës së territoreve të sigurta. Dhelpra e artë dhe çakalli. Në zonat malore dhe kodrinore të Shqipërisë jetojnë dhe specie me pak të njohura si dhelpra e artë dhe çakalli i artë. Këto kafshë janë shumë të përshtatshme dhe kanë mbijetuar fal inteligjencës së tyre. Edhe pse nuk janë grabiqar të mëdhej, ato luajnë një rol të rëndësishëm në pastrimin e natyrës dhe kontrollin e popullatave të kafshëve të vogla. Shqiponja e artë, mbretëresha e qiellit. Asnjë dokumentar për malet shqiptare nuk do të ishte i plot pa përmendur shqiponjën e artë, Aquila chrysaetos. Ajo është simbol kombëtar dhe një nga shpendet grabiqar më të fuqishëm në botë. Shqiponja ndërton folin në shkëmbinj të thapisur dhe fluturon mbi male me një hijeshi madhështore. Ajo ka shikim jashtëzakonisht të mprehtë dhe gjuan nga lartësitë e mëdha. Edhe pse e mbrojtur, shqiponja përballet me rrezik nga helmimet, mungesa ushqimit dhe shqetësimi i habitateve. Dhia e egër, akrobati i shkëmbinjve. Dhia e egër, rupi kapra, rupi capra, është një nga kafshët më elegante të maleve shqiptare. Ajo lëviz me lehtësi në terrene të rrezikshme ku pak kafshë mund të mbijetojnë. Jeton në grupe dhe është shumë vigjilente. Çdo zhurmë e vogël e bën të largohet me njëherë. Gjuetia legale ka ulur ndjeshëm numrin e saj në disa zona. Një trashëgimi që duhet mbrojtur. Kafshët e rralla të maleve shqiptare janë më shumë se specie. Ato janë histori e gjallë, dëshmi e një natyre të paprekur dhe amanet për brezat që vinë. Humbja e tyre do të thotë humbja e ekuilibrit natyror dhe identitetit tonë ekologjik. Mbrojtja e maleve, ndalimi i gjuetisë së paligjshme, edukimi i brezave dhe respekti për natyrën janë mënyra e vetme për të siguruar që këto kafshë të vazhdojnë të jetojnë të lira, ashtu siç i ka krijuar Zoti.